pa paga, njerëzit mos mbesin pa buk mbi tavolinë, mos mbesin pa barna në spitale. Unë pres reflektim nga partitë politike. Përveç pagave në RTK, siç e dini e kam ngritur edhe çështjen e planit të rritjes, që është mbi 800 milion euro, çështjen e marrëveshjeve me bankën botrore, që është tani në fund të jetorit janë 100 milion euro, por janë edhe mbi 200 milion të tjera në fillim të vitit, që mund të humben nëse nuk ratifikohen, pra po flasim për mbi 1 miliard euro, që është diku 1/4 e buxhetit Kosovës. Që Kosova nuk do të duhej humbaste, por do duhej përfitonte për hir të qytetarëve. Kam folur edhe për zgjatjen buxhetore, ajo bëhet me një vendim të kuvendit, siç e dini, në mënyrë që të sigurohemi që në rast se ka vonesa në krijimin e institucioneve, në rast se nuk ka sukses mandatari i dytë, por kjo çështje i takon partive politike, jo mua si presidente, që të sigurohemi që së paku deri në fund të marsit askush mos mbetet pa paga, njerëzit mos mbesin pa buk mbi tavolinë, mos mbesin pa barna në spitale. Këto janë çështje esenciale për jetën e qytetarëve dhe unë pres reflektim nga partitë politike. Ne gjithçka kemi gati si dokumentacion, krejt çka duhet është vullneti i partive politike.